largimin e të rinjve, po e vuajnë edhe fshatra turistike, kështu Boboshtica e Korçës është njohur për potencialet e zhvillimit të turizmit, por banorët e mbetur atje janë të pakt. Shkojmë me kolegen Iris Reshda për të mësuar më shumë, e cila në fakt ka biseduar pikërisht me banorët atje. Iris, përshëndetje. Lodi të përshëndes, Boboshtica është një nga fshatrat turistik që ka bashkia e Korçës, është vetëm 7 km larg qendrës së qytetit dhe është një fshat që ka afruar së tepërmi turistët jo vetëm këtë sezon turistik, por edhe gjatë fundjavave apo ditëve normale. Është një fshat i qetë, me natyrë, me gjelbërim, me peisazhin e bukur që ai ofron dhe si duket është një nga fshatrat që preferohet së tepërmi krahas Voskopojës dhe Dardhës, duke qenë se është edhe në një afërsi më të afërt me qytetin. Në fakt, ne kemi shkuar në Boboshtica, aty ku kemi parë edhe gjendjen e fshatit, dhe kemi biseduar me banorët e saj që tashmë janë të moshuar. Sipas vetë banorëve dhe bisedave që kemi bërë me ta, ata kanë pranuar faktin se në ardhjën e demokracisë, si shprehen dhe vetë ata, kanë ndryshuar të gjitha llojet e punërave dhe të gjitha fabrikat që kanë qenë atë kohë në Korçë dhe në Boboshtic janë mbyllur dhe për këtë shkak shumë banor kanë vetur pa punë. Në këtë mënyrë ata kanë gjetur si jetesë më të mirë largimin jashtë shtetit. Pjesa më e madhe e banorëve të Boboshticës kanë zgjedhur të jetojnë në Greqi ku kanë ngritur edhe jetën e tyre, po ashtu edhe familjen, ndërkohë që kanë ngelur vetëm shumë pak familje dhe janë vetëm të moshuar. Ata janë fanatik të qëndrimit në fshat, duke qenë se ky fshat ka edhe shumë të mira me ajrin e pastër, me manat dhe duhet thënë se është edhe një traditë që të gjithë banorët tashmë ata që kanë ngelur përdorin për nxjerrjen e rakisë së manit dhe për ta shitur dhe në këtë mënyrë ata sigurojnë të ardhurat në këtë fshat. Ndërkohë që edhe ata pak që ne kemi intervistuar na kanë shprehur keqardhjen për pjesën që janë larguar dhe keqardhjen që fëmijët e tyre bashkë me nipri dhe mbesat i shikojnë vetëm në sezonin turistik, pra vetëm kur vjen vera dhe shkojnë për pushime në Boboshtic. Ndërkohë ju ftoj që të ndjekim edhe intervistat që kemi zhvilluar me vetë banorët e Boboshticës. Ishte plot fshati. Tashi që ardhi kjo demokracia, ikën se janë nuk u kanë punë. Për punë ikën, jo se vende shumë i mirë. Kishte gjallëri të keqin ema, po tashi, tashi shte bejme. Na vjen keq, ja, kur të vdesim, na vjen keq. A do na kthejnë fëmija, u mësuan tashi atje me fëmi të vegjil. Me... Jeta me e mirë, për nda ja largua të keqin ema, ja kështu. Për punë kje s'ka. U prishin fabrika, të ishin... Unë kam 4 qupa, të 4 i kam në Greqi, që ishin me shkollët të lartër, edhe nuk u kishin edhe punë, nuk u kishin edhe nuk u ashtu, dhe i kënë morë në ratin, unë jam vetëm plak. Unë Beharit, vi këtu Dimrit, kam 32 vjetë që vjetë atje, edhe nuk më rjetë atje. Nuk më rjetë, nuk e di, po fëmija janë... kanë lindur atje. Boboshtica në atë kohë kishte rreth 1500-1600 banor. Kishte rreth 257 shtëpi. Kur betin e morëm se deshim që të ronim. Po me ato gjende që në mbështetën, bëm shtëpi të reja, u bëm të këto vila në Boboshtica, po me një parashikim që të kthehen të rinjtë ndo një ditë, këtu janë tani rreth 220 pleq. A do kthehen të rinjtë, nuk e di. Se ata tani atje kanë fëmije, po studiojnë, janë në Angli, janë në Gjermani, janë në Greqi, janë në Amerikë, kanë ikur.